Përshëndetje edhe një herë të nderuar shikues, jemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Ky është edicioni orës 16:30 në studio. Jam me kolegun Edvin Paruca. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi me Ola Bruko në studio, ndër të tjerë do të ndiqni. Teksa brenda parlamentit numri deputetëve arriti në 97, jashtë opozita protestonte me shashka tymuese e thirrje kundër qeverisë. Mungonte Lulzim Basha, i cili ndodhi në Bruksel, dhe ishte Monika Kryemadhi që i ftoi protestuesit të grumbullohen te drejtoria e policisë së Tiranës për të kërkuar lirimin e protestuesve të shoqëruar. 3 deputetët e rinj të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ralf Gjoni, Nimet Musaj dhe Enada Kaplani u betuan sot në kuvend. Në mëngjes deputeti Ralf Gjoni është spërkatur me bojë të kuqe nga një iri teksa dilte nga shtëpia. Gjoni deklaroi se nuk ju friksohet urdhrave të atyre që duan të destabilizojnë vendin. Deputetja demokrate Rudina Hajdari nga salla e parlamentit akuzoi politikën se në këto 28 vite ka shkaktuar situatën e vështirë në të cilën gjenden shqiptarët. Ajo u shpreh vendosur që me mandatin e saj t'i shërbejë një politikë të re. Kryetari i Partisë Demokratike e cilësoi të panevojshme thirrjen e tij në prokurori për t'u njohur me aktet e dosjes së lobimit Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Basha nuk u paraqit në organin e akuzës dhe ngret dyshime se thirrja e prokurorisë është bërë për shërbime propagandistike politike. Daulant Balla tha se veprimi i Bashës dëshmon se ai trembet drejtësisë së re. Po, shkojmë live tani me Ralf Gjonin, është jashtë parlamentit në një prononcim për mediat. U përkthye në tradhtim ndaj partive. Përkundrazi, ata që kanë tradhtuar janë ata që braktisën parlamentin. Këtë ka thënë Washingtoni, këtë kanë thënë Berlini, ka thënë Brukseli, Parisi, Londra. Nuk e kuptoj se çfarë kemi tradhtuar. Ne thjesht kemi marrë një përgjegjësi që na takon për të mbushur vakancat sipas kushtetutës, sipas kushtetutës dhe sipas ligjit në fuqi të Republikës së Shqipërisë, për të mbajtur në këmbë parlamentin që është themeli dhe zemra e demokracisë dhe e shtetit shqiptar. Dhe nuk ka asnjë shans që emri ynë, se sidomos emri im personal, të asociohet me prishjen e institucioneve. Se unë gjithmonë kam qenë pro institucioneve dhe juve, kolegë të nderuar të medias, ju e mbani mend gjatë gjithë prononcimeve të mia gjatë viteve, edhe në momentet vështira si 21 janar unë kam qenë pro shtetit. Zoti Gjoni, dje presidenti Meta tha që vetëm 82 deputet janë të lishëm, të gjithë numrat e tjerë janë të papranueshëm. Ju keni qenë ish këshilltari presidentit. Patjetër, un kam Dhe jeni 94 në listë që bëni edhe numrin e plot për ndryshimet kushtetuese që i duhen parlamentit. Ashtu i bie, jam i 94. 94. A mendoni që mund të ketë mundësi për ndryshime kushtetuese apo edhe një ndryshim të presidencës? Së pari unë e thash që unë kam aderuar pranë Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe nga angazhimi im edhe pranë zotit Meta, në vite unë kam vetëm kujtime të bukura, kam veç dashuri, kam veç miqësi, veç dashamirësi, kujtime të cilat i ruaj me shumë qetësi dhe me shumë fanatizëm. Sepse është një periudhë e bukur e jetës time dhe unë nuk e hedh poshtë atë që kam kaluar. Për sa i përket prononcimit, Meta me votat që janë tani në parlament. Tani unë mund ta them qartazi dhe pa mu drejtur syri që unë shkarkimin e zotit Meta nuk do e votoja në parlament. Këtë mund ta bëj qartë në këtë moment. Me që unë jam i 94 dhe deputeti ndryshimeve kushtetuese siç e përmendet ju, unë shkarkimin e presidentit nuk do e votoja. Në këto kushte joni. Atëherë, për këto do prononcojmë javës që vjen. Kjo është një nga arsyet më madhore për të cilat unë jam këtu. Vendi ka nevojë për jo për një reformë zgjedhore, por ka nevojë për një sistem totalisht ndryshe të ri zgjedhor, i cili duhet të përmirësojë patjetër cilësinë e përfaqësimit në kuvend. Sistemi aktual me lista të mbyllura, dhe mund ta citoni këtë që po them në këtë moment në të ardhmen, është jo vetëm deformon vullnetin e zgjedhësve, por është shkatrimtar, siç po e shihni edhe nga listat që u prodhuan, edhe nga deputetët që u prodhuan, se flasim për tradhtar dhe ca cinik të mediave provincial, flasim për cilësinë e deputetëve që kanë hyrë. Le të shohim cilësinë e deputetëve që u larguan. Cilësi skandaloze. Ka mbaruar koha kur partitë politike janë pronare të listave dhe pronare të mendimit të lirë të deputetëve. Mandati i deputetit përfaqëson vullnetin e popullit dhe nuk është detyrues thot Kushtetuta e Shqipërisë. Kodi aktual, sistemi aktual zgjedhor e ka shkatruar Shqipërinë. Dhe unë kam qenë gjithë një kundër ndryshimeve kushtetuese të 2008-s, ndryshime të famkeqe, destruktive,
në jetën demokratike të Shqipërisë dhe ne duhet patjetër që të gjejmë një mënyrë të krijojmë aleanca të forta brenda parlamentit, aleanca ndërpartiake do të thoja, për ta përmbysur sistemin e krijuar nga ndryshimet kushtetuese të 2008-s dhe për të arritur një konsensus sa më të gjerë me ndihmën edhe partnerëve ndërkombëtar, sidomos të OSBE dhe të ODIHR-it, për të arritur për të krijuar një sistem të ri zgjedhor i cili ta përmirësojë cilësinë e përfaqësimit në parlament. A ka qenë pranimi i mandatit të deputetit një hakmarrje ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim që nuk ju ka vendosur në lista të sigurta në 2017-ën? Në asnjë mënyrë që jo. Unë jam antar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, jam antar i Komitetit Drejtues Kombëtar, pra KDK-ja e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nuk jam njoftuar zyrtarisht për një përjashtim siç thoni ju. Di vetëm që është lakuar në media që partia pas ka përjashtuar disa emra nga antarësia. Unë nuk jam në dieni zyrtarisht për një mbledhje të KDK-s apo për një votim. I ftoj Lëvizjen Socialiste për Integrim që të thras mbledhjen e ardhshme të KDK-s, le ta bëjmë publike në pranit kamerave dhe me votim të fshehtë dhe le ta shohim se si do votohet për përjashtim apo jo. Nëse ata antarë të KDK-s do të vendosin për përjashtimin e disa prej emrave që kanë vendosur që të marrin përgjegjësitë historike për të mbushur vakancat në parlament, atëherë do jetë një humbje e radhës e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe unë do ndjeja keqardhje, kështu që patjetër që nuk mund të bëj veprime për hakmarrje. Nuk kam hakmarrje ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim. Shoh arsye pse duhet kem hakmarrje. Thash edhe një herë, unë kam veç dashuri, kam veç dashamirësi, kam vetëm miq nga ajo parti, dhe unë nuk kam pse t'i hedh poshtë. Thjesht ajo parti aktualisht është shkapur peng nga një marrëzi momentale, e cila po e çon në një udhë të gabuar, po patjetër leadershipit. Unë këtë leadership nuk e kam mbështetur ndonjëherë. Ju thash edhe një herë, unë kam qenë për partinë për integrim, jo për dezintegrim, jo për çizme, jo për boj, jo për dhunë, jo për thirrje antikushtetuese, jo për rrugaçëri. Ku jemi neve këtu? Jemi në një vend antar të NATO-s, jemi në një vend demokratik, në një vend aleat të Shteteve Bashkuara të Amerikës që synon të hyjë në Bashkimin Evropian. Pse kështu do hyjmë në Bashkimin Evropian? Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Gjithë mirat. Ishte Ralf Gjoni me sqarimet e tij pasi mori mandatin e deputetit. Kujtojmë që sot Ralf Gjoni, teksa dilte nga shtëpia për shkuar në parlament, është spërkatur me boj nga një i ri. Po, ka qenë një gest proteste prandaj faktit që e ka pranuar të marrë mandatin, megjithatë zoti Gjoni ka qenë në parlament sot duke bërë betime dhe duke marrë kështu vendin e tij të deputetit. Rreth parlamentit ka qenë e përqendruar vëmendja sot në fakt gjatë gjithë ditës, teksa majoranca nisi seancën plenare këtë tentë, parlamenti ishte rrethuar nga protestuesit e opozitës. Protestuesit hidhnin shashka e tymuese në oborrin përpara parlamentit, ndërsa lëshonin thirrje kundër qeverisë dhe kryeministrit Rama. Protesta e 6 e opozitës u drejtua nga kryetare e LSI-s Monika Kryemadhi, pasi kryedemokrati Lulzim Basha ndodhet në Bruksel për takime në Partinë Popullore Europiane. Pak pas nisjes së protestës, edhe ish kryeministri Berisha ju bashkua turmës, e cila e pritej me brorima. Policia bënte shpesh thirrje me megafon për qetësi dhe vetë përmbajtje. Gjithashtu i bëri thirrje Gazmend Bardhit si organizatori protestës që të largonte nga tubimi njerëzit e maskuar. Gjatë orëve të protestës pati tentativa të vazhdueshme të turmës për të çarë kordonin e policisë përpara kuvendit. Policia afroi autobotet me ujë, të cilat ishin në gatishmëri për shpërndarjen e turmës. Përmes megafonit policia paralajmëroi se do të vepronte sipas ligjit. I nderuar zoti Bardhi merrni masat menjëhershme për ndërprerjen e veprimeve të dhunshme, po dëmtohen punonësit e policisë. Policia do të ndërmarrë masa për shpërndarjen e tubimit, bëri thirrje policia. Nga ana e saj, kryetari i LSI-s theksoi vendosmërinë e opozitës për të mos bërë asnjë hapas, duke ju drejtuar qytetarëve. Ajo tha se këto protesta bëhen për të gjithë ata që jetojnë në varfëri. Deklaratat e Kryemadhit ndezën turmën e protestuesve, të cilët arritën të thyenin kordonin e parë të policisë. Kryemadhi ju bëri thirrje protestuesve të marshonin drejt drejtorisë së policisë së Tiranës për të kërkuar lirimin e personave të shoqëruar nga policia. Në kthim, protestuesit ndaluan në oborrin e Partisë Demokratike dhe u shpërndan qetësisht. Burg më të keq se varfëria nuk ka. Prandaj asnjëri nga ne nuk ka se çfarë të mbasi. Asnjëri nga ne
Nuk ka se çfarë tumbasi përveç zinxhirëve të skllavërisë. Ne kemi thënë asnjë hap pas, dhe vërtet nuk ka asnjë hap pas, por do të ecim drejt. Ne do të ecim drejt dhe asnjëri nuk na ndalon në rrugën tonë. Ne do të vazhdojmë në misionin tonë për të kthyer vlerat që na mungojnë dhe që i grabiti Edi Rama. Sot, më shumë se kur, ne jemi të vendosur për të ecur përpara dhe për të mos u ndalur më në asnjë moment. Faleminderit, Zoti ju rrit ju, Zoti rrit shqiptarët, Zoti e bekon Shqipërinë, Zoti i ndihmon shqiptarët kudo që janë. Besoni në Zot, sepse vetëm besimi në Zot do na japi mundësinë për ta kthyer Shqipërinë aty ku duhet dhe ku e meriton. Nga foltorja e kuvendit Auland Balla dënoi sulmin ndaj deputetit Ralf Gjoni, duke thënë se ishte një sulm i urdhëruar nga kryetarët e partive të opozitës. Balla akuzoi Lulzim Bashën se po sillet si huliganët në ndeshjet e futbollit. Ai tha se dora e mazhorancës është e shtrirë për dialog, por jo për negociata në kurriz të demokracisë. Shqiptarët nuk kanë parë kurrë një lider opozite që të bëjë thirrje të hapur për të goditur forcat e rendit dhe institucionet. Shqiptarët nuk kanë parë kurrë që me urdhra politik të goditen deputetët. Asnjëherë më parë në gjithë këto vite nuk janë goditur deputetët me urdhra të kryetarëve të partive. Dhe ajo që duhet ndaj me ju e me gjithë shqiptarët, sot Lulzim Basha po sillet tipikisht si një huligan në një ndeshje futbolli. Dhe parë nga ky këndvështrim, djegja e mandatit, po ju a them, nuk është fare një humbje për demokracinë, pasi politikantë papërgjegjshëm si puna e Lulzim Bashës as nuk e meritojnë besimin e shqiptarëve dhe as nuk e meritojnë të jenë në parlament. Tashmë të gjitha maskat kanë rënë. Ata që vranë protestuesit para 8 vitesh, tani duan të vinë prapë fuqi përmes forcës dhe dhunës. Politikanët e vjetër, të friksuar nga drejtësia e re që po vjen, janë bërë gjithë bashkë. Luli, Saliu, Monika, për të mbrojtur interesat e tyre personale, si gjithmonë, vetëse në kurriz të shqiptarëve dhe të interesave të shqiptarëve. Akte të tilla dhune nuk kanë asgjë të përbashkët me aspiratën europiane qytetarëve shqiptarë. Dora jone e shtrirë për dialog me opozitën është gjithmonë e vlefshme. Dialog po, negociata në kurriz të demokracisë dhe të parimeve kushtetuese të vendit nuk ka. Pasi kundërshtoi vendimin për djegjen e mandatit, deputetja demokrate Rudina Hajdari nga salla e parlamentit akuzoi politikën se në këto 28 vite ka shkaktuar situatën e vështirë në të cilën gjenden shqiptarët. Ajo tha se marrëveshjet e fshehta dhe krizat ciklike kanë dëmtuar integrimin e Shqipërisë në Europë. Deputetja e Partisë Demokratike Rudina Hajdari, e cila nuk la mandatin, mori fjalën në kuvend, duke folur për arsyet e këtij vendimi. Hajdari tha se nga djegja e mandateve Shqipëria mund të ketë pasoja negative. Krizat politike sipas saj ngadalsojnë procesin e integrimit të Shqipërisë. Dorëzimi i mandateve në blok për të detyruar apo për të shpejtuar një kalim të pushtetit s'është gjë tjetër përveç një përshkallëzimi ekstrem i sjelljes politike të këtyre 28 viteve. Ripërsëritja e krizave të brendshme politike, sidomos në prag të çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian, jo vetëm ngadalson procesin e integrimit, por dhe na ekspozon në mënyrë të rrezikshme ndaj influencave të tjera. Shqipëria në asnjë lloj mënyre nuk duhet të shihet një faktor destabilizues në Ballkan. Rudina Hajdari lajmëroi se në ditët në vijim do të paraqes nisma ligjore në të mirë të vendit. Në ditët dhe në muajt që do vijmë me propozime konkrete për të ndryshuar dhe për ta kthyer vendin në normalitet. Arsyeja pse unë kam hyrë në politik dhe qëndrova në parlament
është pa dyshim sepse unë dua të sjell një model të ri politik, një frym të re parlamentare. Ndërsa Rudina Hajdari vendosi të mbaj mandatin një vëllai i saj Kiri Hajdari, vendosi të qëndronte për krah liderit demokrat Lulzim Basha në protestat e zhvilluara nga opozita. Kryetari i Partisë Demokratike ishte thërritur sot në prokurorinë e Tiranës për t'u njohur me aktet e dosjes të lobimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por e cilësoi të panevojshme këtë thirrje. Lulzim Basha nuk u paraqit duke ngritur dyshime se veprimi i prokurorisë është propagandë politike. Taulant Balla tha se veprimi i Bashës dëshmon se ai trembet drejtësisë së re. Kryedemokrati Lulzim Basha nuk i është përgjigjur thirrjes së prokurorisë së Tiranës për t'u paraqitur aty dhe për t'u njohur me letër porositë e mbërritura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës lidhur me dosjen e lobimit të Partisë Demokratike në SBA. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha duhet të paraqitej këtë të njëjtën në organin e akuzës, por ai ndodhet në Bruksel, prej ku i ka sqaruar prokurorisë përmes një letër drejtuar kryetares Elisabeta Imeraj arsyet se përse e cilëson të panevojshme e të pambështetur në ligj paraqitjen e tij në prokurori për t'u njohur me aktet. Fakti që një ftesë e tillë vjen 6 muaj pasi ju keni marrë informacion në fjalë dhe në një kohë kur keni filluar një fushat keq informimi me natyrën dhe ecurinë e hetimit në fjalë, na bën të mendojmë se veprimi juaj është bërë jo për qëllime hetimore, por për shërbime propagandistike politike. Basha bën të ditur se as ai dhe asnjë drejtues tjetër i Partisë Demokratike nuk janë marrë në hetim dhe nuk janë të pandehur, arsye për të cilën sipas tij nuk kanë nevojë të informohen nga prokuroria. Zyrtarët e Partisë Demokratike, në cilësinë e tyre si persona që mund të tregojnë rrethana të dobishme për qëllimet e hetimit, janë paraqitur më parë në prokurori dhe kanë dhënë shpjegimet e tyre. Gjithashtu, Partia Demokratike ka depozituar në organet e prokurorisë të gjithë të dhënat e kërkuara nga ana juaj. Nëse për çfarëdo arsye ju mendoni se ne duhet të njihemi me ndonjë informacion, mund të na i dërgoni atë me postë ose mund ta bëni publik në media. Kryetari i opozitës i bën thirrje prokurorisë të marrë masat për të ndaluar çdo lloj përdorimi për qëllime politike të hetimit për dosjen. Hetimet e prokurorisë për këtë çështje nisën pas shkrimit në revistën amerikane Mother Jones, lidhur me fondet që PD ka paguar për aktivitetet të lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës para zgjedhjeve të qershorit 2017. Janë disa kontrata të dyshimta me vlerë rreth $600,000, para të cilat vijnë nga kompania Binita Trade, pronë e 2 shtetasve rus, por sipas gazetës, parat janë dërguar në llogaritë e kompanisë Nicholas Muzin, i cili ka mundësuar takime të Lulzim Bashës me administratën e presidentit amerikan apo zyrtar të lartë atje. Sipas deklarimeve të kompanisë Muzin, pagesa e parë është bërë nga firma Binita Trade LP me një vlerë prej $150,000. 2 pagesat e tjera janë bërë nga Partia Demokratike, por PD-ja nuk ka pranuar asnjë lidhje me firmën Binita Trade LP, e cila rezulton e regjistruar në Edimburg të Skocisë dhe është në pronësi të një zinxhiri kompanish të regjistruara në Belize, një shteti e Amerikës Qendrore, i njohur si parajsë fiskale. Ju shmang hetimit dhe më pas gjykimit në aferën e rrugës Kombit vetëm duke çuar për ditë recetën e mjekut, edhe sot që duhet ishte para prokurorisë, shpiku një rrugë jashtë shtetit ku ishte njoftuar që do të ishte Gert Bogdani dhe nuk do të shkonte fare Lulzim Basha. Kush ka pasur dyshime se Lulzim Basha, Sali Berisha dhe Monika Kryemalli lanë mandatet për hallin e shqiptarëve, sot ka marrë përgjigje, i lanë mandatet vetë se për hallin e tyre. I lanë mandatet sepse ata kanë frikë nga reforma në drejtësi. Ata kanë frikë nga drejtësia e re që po lind. E ngarkuara me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Leila Moses Onës tha sot se reforma në drejtësi nuk do të dështojë, por se është në rrugën e duhur. Sipas zyrtares amerikane, shumë shpejt reforma do t'ju sjellë shqiptarëve sistemin e ndershëm e transparent të drejtësisë që meritojnë. E ngarkuara me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Leila Moses Onës vlerësoi reformën në drejtësi në Shqipëri, duke theksuar se e gabojnë ata që mendojnë se reforma në drejtësi po dështon. Këto deklarata diplomatia i bëri gjatë një konference në kuadër të 70 vjetorit të krijimit të NATO-s.
dhe njëkohësisht 10 vjetorit të anëtarësimit të Shqipërisë në këtë aleancë. And as Albania's role in NATO grows and expands, roli i Shqipërisë në NATO rritet së bashku me përgjegjësinë e saj për të bërë përparim të vazhdueshëm në reformat demokratike. Përparimi duhet të vazhdojë për të përmirësuar zbatimin e ligjit, çrrënjosjen e korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe krijimit të një ekonomie të fortë që është e lirë dhe e barabartë për cilin do. Lajmi i mirë është se Shqipëria është në drejtimin e duhur, pavarësisht se ka ende punë për të bërë. Reforma në drejtësi, për shembull, është ende në shinat e duhura dhe shumë shpejt do t'ju sjellë shqiptarëve sistemin e ndershëm dhe transparent të drejtësisë që meritojnë. Mesazhi im për cilin do që thotë se reforma në drejtësi është e kompromentuar apo po dështon, është se e keni gabim. Leila Mosesuan tha gjithashtu se për 10 vjet Shqipëria e ka bërë më të fortë aleancën veriatlantike nëpërmjet angazhimit të saj me trupa dhe burime në Afganistan, Kosovë, Bosnjë e Irak dhe nëpërmjet misioneve të tjera. Albania commits 3.9% of its military forces to NATO activities. Shqipëria i kushton 3.9% të forcave të saj ushtarake, aktiviteteve të NATO-s, duke u kthyer kështu në kontribuesen e dytë më të madhe të numrit të trupave për frym në aleancë. Shqipëria do të vijojë të bëjë aleancën më të fortë nëpërmjet investimit prej $58 milion për modernizimin e bazës ajrore të Kuçovës, e cila do të përforcojë operacionet e furnizimit nga ajri, mbështetje logjistike, patrullimin ajror, trajnimet dhe stërvitjet. E ngarkuara me punë, ambasadën amerikane vlerësoi Shqipërinë duke thënë se roli shumë i madh i saj në aleancë është shembull për të gjitha vendet aleate. Reforma në drejtësi dhe integrimi europian kanë bërë bashk studentët gjerman dhe ata të luarasit, të cilët folën për problematikat që po shoqërojnë rrugën e vendit drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Avokati i njohur Sajmir Visha ka thënë ndër të tjera se pasuritë e gjyqtarëve të kushtetueses tashmë janë lehtësisht të kontrollueshme. Reforma në drejtësi është një nga kushtet kryesore që Shqipëria duhet të plotësojë për të bërë pjesë e familjes europiane. Në kuadër të kësaj çështjeje, Universiteti Luarasi zhvilloi një bashkëbisedim me një grup studentësh gjerman. Reforma në drejtësi dhe integrimi europian ishte tema rreth së cilës u diskutua e ku u sugjeruan rrugë për përshpejtimin e anëtarësimit të vendit tonë në BE. We will present something very interesting and very actual, which is the reform. Avokati Sajmir Visha, pedagogi së drejtës penale, foli mbi skemën e re të emërimit të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Ai tha se pasuritë e këtyre gjyqtarëve dhe familjarëve të tyre do të jenë lehtësisht të kontrollueshme. Deri më sot janë qytetë të paprekshëm, si gjyqtarët e kushtetuesës dhe deputetët. Dhe ata që binin në burg ishte populli i varur. Aktualisht kemi ndryshuar dhe ligji për sistemin e lartë të drejtësisë që është gjykata kushtetuese. Më përpara kjo gjykatë kishte ndikim politik. Dhe këtu kemi një skemë të re se si emërohen gjykatësit kushtetues. Së pari do të jenë lehtësisht të kontrollueshëm për pasurinë, njëkohësisht dhe familjarët e tyre duhet të jetë nën kontroll dhe të lejojnë çdo lloj veprimi procedural ndaj tyre. Të rinj gjerman diskutuan me studentët e Luarasit mbi sistemin shqiptar të drejtësisë, reformat dhe korrupsionin. Ata analizuan së bashku edhe rolin që Shqipëria mund të ketë nëse bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. We are doing a university trip. We are from Germany and today Universiteti ynë po bën një udhëtim në institucionet të arsimit të lartë në Shqipëri. Jemi nga Gjermania dhe sot jemi në Universitetin Luarasi për të folur me studentët për sistemin e drejtësisë në Shqipëri dhe veçanërisht për reformat dhe korrupsionin. Jemi këtu për dhënë disa opsione për implementimin e elementeve që vendi juaj të bashkohet Bashkimit Evropian. Well, we wanted to talk to young people, young students and professors. Dëshironim të flisnim me studentët dhe profesorët shqiptar për të ardhmen e Shqipërisë dhe mundësinë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Gjithashtu jemi këtu për të analizuar rolin që mund të luajë Shqipëria nëse bëhet pjesë e familjes europiane. Zgjodhëm të vizitonim këtë universitet pasi shfaqim interes për programin që ai ofron në fushën e drejtësisë. Përfaqësuesit e Universitetit Gjerman thanë se ky aktivitet do të pasohet nga bashkëpunime të tjera me Luarasin. Një aksidenti rënd ndodhi sot në mëngjes në aksin Tepelen Krahës, ku një minibus i linjës Sarandë Elbasan është përplasur me një mjet tip Volkswagen dhe përpasoi një 18 vjeçare pasagjere e makinës humbi jetën, ndërsa 8 persona të tjerë mbetën të plagosur. 4 prej të plagosurve në gjendje të rëndë u sollën me helikopter në Spitalin e Traumës në Tiranë
ndërsa të tjerët morën mjekimin në spitalin e Gjirokastrës. Në mjetin tip Volkswagen udhëtonte 18 vjeçaria Shqiponja Xhaferi me të fejuarin e saj nga fshati Toçi me Maliajt. 18 vjeçaria ndroi jetë pa kohë pasi u transportuar në spitalin e traumës për shkak të goditjes së rëndë që kishte pësuar. Nga përplasja, minibusi dhe mjeti Volkswagen kanë dalë nga rruga. Policia e Pelenës po punon për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit. Nga muaji janari i këtij viti, rrjeti i laboratorëve të Spitalit Amerikan mundëson kryerjen e disa analizave specifike. Bëhet fjalë për analizat gjenetike të rëndësishme në parandalimin e disa sëmundjeve dhe tepër ndihmuese në trajtimin dhe gjetjen e terapive individuale për pacient me sëmundje të rënda. Për herë të parë në Shqipëri, duke filluar nga viti 2019, do të mundësohet kryerja disa analizave, realizimi të cilave deri në këtë moment bëhej vetëm jashtë Shqipërisë. Janë analizat gjenetike aq të rëndësishme në parandalimin e disa sëmundjeve dhe tepër ndihmuese në trajtimin dhe gjetjen e terapive individuale për pacient me sëmundje të rënda, të cilat mundësohen nga rrjeti laboratorik i Spitalit Amerikan, i cili numëron 22 laboratore në të gjithë vendin e madje edhe në Prishtinë. Drejtore e këtij laboratori, doktoresh Albana Daka, na shpjegon më tepër mbi këtë risi dhe saktësinë e analizave në rrjetin e laboratorëve që ajo drejton. Rrjeti laboratorik i spitaleve amerikane që sot quhet ndryshe Alnet është i përhapur në Shqipëri në 23 qendra të tij. Ne operojmë me 10 qendra në Tiranë, të cilat janë të integruar brenda 4 janë të integruar brenda Spitalit Amerikan, brenda klinikave Vital dhe pikat e tjera janë pika të fokusuara vetëm në shërbimet laboratorike. 12 pikat e tjera operojnë sot në 12 rrethet të Shqipërisë me tendencën për të hapur edhe në rrethet e tjera. Për këtë qëllim, për t'i kapur patologjitë që në stadiet e para të kësaj, ne menduam që hapi i parë është këtë departament ta përhapim në të gjithë Shqipërinë. Gjatë një periudhe 12 vjeçare të punës në Spitalin Amerikan, që prej çeljes së Spitalit të Parë Amerikan në dhjetor të vitit 2006, Departamenti i Laboratorit Klinik, Biokimik, Imunologjik, Mikrobiologjik dhe Patologjik ka kryer suportin laboratorik të pacientëve ambulatore hospitalier në parandalimin dhe diagnostifikimin e patologjive të ndryshme, me protokolle të pacientëve që nga emergjencat, pacientët preoperator, të kimioterapisë, të hemodializës e deri te pacientët post-transplant. Gama e shërbimeve laboratorike është rreth 1800 të tilla, duke suportuar nga check-upet tek njerëzit e shëndetshëm deri tek testet diagnostikuese dhe trajtuese deri tek sëmundjet apo tek patologjitë më specifike, siç janë patologjitë malinje, pacientët e hemodializës, protokollet e tyre të përmuajshme, teste që nga testet e trembofilis, pra për të parë problemet e koagulimit që sot zën një vend të rëndësishëm në disa patologji, testet për të parë apo jo prezencën e hemoglobinopative, për të cilat Shqipëria është një vend që ka një përqindje të konsiderueshme të anemive të lindura, ashtu edhe receptorët e sëmundjeve malinje që kimioterapia në tashmë të mos jetë një kimioterapi e generalizuar, por të jetë një kimioterapi specifike e personalizuar në bazë të prezencës ose jo të disa lloj receptorëve të cilët ekzistojnë në patologjitë malinje. Laboratori ofron një gamë tepër të gjerë ekzaminimesh laboratorike, 1600 ekzaminime të ndryshme referuar literaturës botërore dhe realizimin sipas të gjitha standardeve ndërkombëtare. Rrjeti laboratorik është i shtrirë në 9 njësi të Spitalit Amerikan në Tiranë, Fier, Durrës e Prishtinë dhe në 13 laboratore satelite.